Reshjet me intensitet të lartë të rëna gjatë një nate më parë kanë shkaktuar probleme në rrugën Bënç-Lekdush. Rëshqitja e masiveve të gurëve dhe dherave kanë bllokuar njërin katë të rrugës. E me njëhershme ka qenë edhe ndërhyrja nga ana e punojësve të bashkisë të Perenës, të cilët me anë të mjeteve kanë bërë të mundur largimin e masivit të gurëve dhe dherave të rëna nga shpati i malit. Kemi patur probleme sporadike për në pjesën rrugore, sidomos në segmentin Bënç-Lekdush. Në të cilin situata do jetë gjithmonë në rast reshës, do jetë e vështirë. Jam pastuar rreth 9 kilometra dhe puna do të vazhdojnë deri në njësinë e kurve Leshit. Ky aks rrugor është mjaft problematik, sidomos në kohën me shi dhe erëra të forta, ku masivet me gur bien nga faqa shkëmbore. Për këtë arsye, autoritetet u bën apel të gjithë drejtuesve të automjeteve që të tregojnë kujdes të shtuar gjatë lëvizjes në këtë aks rrugor.